Pas trafikut të krijuar një ditë më parë në kryeqytet për shkak se u bllokua pjesërisht sheshi Skënderbej, kryebashkiaku Velia ju shpreh sot se situata është normalizuar. Velia i tha se janë marrë të gjitha masat që të bëhet devijimi i qarkullimit të makinave pa krijuar trafik. Në një takim me 24 administratorët e Tiranës, kryebashkiaku i paralajmëroi ata se do të ketë një fushat kundër kthimit në pedonale të sheshit Skënderbej, njësoj siç ndodhi me këndin e lojrave. Sheshi Skënderbej, nëse do të ishte bërë 5 vite më parë, sot do kishim një shesh spektakular dhe ashtu do ta kishim këtë bisedë. Oponenc tamam dhe histeri dhe koalicion politik, siç do shihni për sheshin Skënderbej, ajo e lodrave do ju duket qesharake, pavarësisht sa çmendur ishte dhe sa bajate doli në fund kur projekti doli me sukses. Por ditë ju them që pavarësisht se do të ngrihet një koalicion kundër sheshit me të gjitha format dhe vetëm imagjinata e skajshme mund të na ofroj sot se çfarë do shohim, se edhe atë të lodrave nuk e pristim, por ditë ju garantoj këtë që rezultati do jetë njësoj në mos më i mirë. Kur sheshit ketë mbaruar, të gjithë do kenë njëtën sjellje si lodrat. Kryebashkiaku gjithashtu foli për fillimin e vitit të ri shkollor i cili starton të martën. Ai falenderoi të gjithë ata që kontribuan që çdo shkollë në Tiranë të ketë një pamje tjetër në këtë fillim viti të ri. Për të gjithë nxënësit, Velia i bëri me dije se shkolla Kosova pas djegjes do të hap dyert për nxënësit. Në këtë shkollë ka mësuar edhe kryebashkiaku dhe sipas tij nuk mund të digjen shkollat për të bërë pallate.